një histori ratë për diqme nga quna që kërkuar u zidhja të ndryshme për të mbijetuar dhe ram viktima të këti sistemi, ja. Bota e egër, tash më shoku që qka të duket kot. Psikologjia jote më qëndet në tok. Mendime shumë në kok, qa do bësha ku do shko. Shumë mërzit e dit për dit e njita qëra të dëgjosh. Asja në vi, pa perspektive dhe kë vit i ri. Në 10 milion banor, 2 milion pa punësi. Problemet shtojnë, lekut sa vete më te përpaksojt. Mënyra e jetesës jetohet apo zjetohet. Kërkon shumë, truri 24 orë në pun. Dhe veten e kam shpesh më të tërmur në gjumë. Nuk gjare haq, pa tjetër që duhet të bësh diçka. E di që nuk do të bësh keq, ta të detyron vëllat o sakrifica. Familjen që ta bësh të lumtur, në nënë dhe babain. Ti bësh të ndihem bukur, je pikura ju fuqi. Dhe mos prind nga njeri se janë ata që do gjesh prana tere. Kur i do ti, u detyrove të nzito esh. Nga që zdurove më të i dhëro esh. Po arove do durim, se një gabim i vogën në rrugë jo nuk akthim. U detyrove të nzito esh. Nga që zdurove më të i dhëro esh. Po arove do durim, se një gabim i vogën në rrugë jo nuk akthim. Që fillove të kërkoesh majta sa po djathas. Telefonata shumë tregu sa lekve dhe plashka. U bëra pe qytetit me shumë shoqëri. Gjithçka e pe në ajer nuk ta ndjen dhe për njeri. Ka që kishte vetja jote më të ypi në qef. Gjiro me makina, motora dhe në dorlek. Në syte shoqëris fëmrave ishe si mbret. Arove një e mirë vonon dërsa e kisha vje shumë shpejt. Nisë lajmet në shpi me këtel dhe se ku shkon. Baba i të jep të këshin ndrysho sa nuk është von. Egoizmi jo të thoshte, po këta qa më thon. Zodit adon të të mirën, po shejtani sa aron. Këshu arite në kulëm, po ti do jenë më tepër. Nga gjitha to që kishe tashmë, ti bete vetëm. Në katër mure brënda sepse shumë jo nuk vonoj. Në momentin e fundi policia të arestoj. Gabime shumë dodhin në këtë jet. Gabime shumë e pranoj dhe vet. Mjafton veç një moment, gjithka që të përbyset. Në ati lartë bugje, në zero të zhvitesh. Gabime shumë dodhin në këtë jet. Gabime shumë e pranoj dhe vet. Mjafton veç një moment, gjithka që të përbyset. Në ati lartë bugje, në zero të zhvitesh. Pra shpeshe nëziton të bësh veprime, sepse kërkon mënyrën më të thjesht dhe më të shpejt. Por ajo është rrugë e gabuar, sidomos kur ke të bësh me gjëra të palishme. Do durim nëse kërkon të arish qëllime gjithmonë, edhe pasoja duhet t'jenë mësime.